أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ميمن الله شروس مشربرس تجيب أغريمت وفلندريمت يان بدن بر الله عز وجل بدن الله جل شان هو فلندريم لبدن فايتين دين كركوين فاسم شيئا بغتي الله شون ببروفيدين تون محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بفاميليا تيتن ديرش وبصحابة تيتن ديرش dhe mbi të gjithë besimtarët musliman deri në ditën e gjykimit. Amin. Ne falenderojmë Allahun Azza wa Jalla, i cili na ka bërë prej besimtarëve musliman, dhe falenderojmë Allahun Azza wa Jalla, i cili na bën antar, pjesëtar të ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, falenderojmë Allahun Azza wa Jalla, i cili na ka bërë të mundur që të arrijm fundit të muajit madhërueshëm të Ramazanit dhe inshallah në fund muajit të Ramazanit do të jemi të falur nga Allahu Azza wa Jalla, do të jemi të mëshiruar insha Allahu Taala dhe do të jemi të shpëtuar prej dënimit të Zotit duke fituar mirësitë dhe begatitë që Allahu Xhalla Shanuhu i ka përgatitur në xhenetet e tija për agjëruesit. Të nderuar vëllezër dhe motra, profetët e Allahut Azza wa Jalla, duke filluar qysh tek Ademi alayhi salam, që është pejgamberi i parë dhe që është edhe njeriu i parë, dhe deri tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të gjithë kanë pas një qëllim të vetëm. Të gjithë kanë pas disa objektiva të përbashkëta. E para, që të udhëzojnë njerëzit në rrugën e drejtë, që u përcjellin njerëzve mesazhin e Allahu xhallashanuhu ashtu siç e kanë marrë, dhe ti ruajnë ata nga dënimi i Zotit. Ky ka qenë parimi kryesor i të gjithë pejgamberëve të Zotit, deri tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Krahas kësaj, profetët e Zotit kanë pas si detyrë të dytë, mund ta themi ne, edhe përsosmërinë e normave të moralit. Pra morali i mirë a kanë baza në të cilën të gjithë pejgamberët e Allahu xhaleshanuhu janë mbështet dhe i kanë ftu njerëzit e drejtë dhe tek normat e mira, sinqeriteti është ajo e cila del në pah, si një vlerë, si një virtyt që duhet të ketë muslimani. Dhe inshallah me lejen e Zotit në këto pak minuta të cilat ne kemi në dispozicion, do të flasim për sinqeritetin bazuar ajetet e Kuranit pamlar dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dietarët islam e kanë përkufizuar ose e kanë përmbledh sinqeritetin në këtë mënyrë. Thonë pra sinqeritet do të thotë kur robi e bën një vepër, kur robi e bën një adhurim, e thot një fjalë të mirë, mos kërkoj dëshmitar tjetër pos Allahut Azza wa Jalla, dhe ai njeri as shpërblimin mos ta pres nga askush tjetër përveç se Allahut Azza wa Jalla. Ky është sinqeriteti i vërtet dhe kështu në realitet duhet të jetë muslimani apo muslimania e sinqertë. Pra, besimtar të vërtet dhe të sinqertë, pra konsiderohen ata të cilët kanë bindje të fortë në Allahun xhalla shanuhu, respektojnë urdhrat dhe sakrifikojnë çdo gjë në rrugën e Allahut xhalla shanuhu me një të pastër dhe qëllimi i tyre i vetëm është për të fituar kënaqësinë e Allahut azza wa jalla. Besimtari apo besimtarja kur të fitojnë kënaqësinë e Allahut xhalla shanuhu i ka fituar të gjitha, nuk ka fitore më të madhe për atë. Sinqeriteti në besim, sinqeriteti në çështjen e imanit është çështja më e rëndësishme, e cila duhet të jetë objektivi i çdo besimtari gjatë gjithë jetës. Allahu Azza wa Jalla për në Kur'an në surën Zumer thotë: "Thuaj, unë jam urdhëruar të adhuroj Allahu, të jem i sinqert në adhurimin e tij," thot Allahu Xhallashanuhu. Njeriu duhet të jetë i sinqert gjatë gjithë jetës dhe të gjitha punët që bën duhet t'i bëjë me sinqeritet. Sepse në të kundërt, pra nëse nuk ka sinqeritet në veprën e tij, nëse nuk ka sinqeritet në jetën e tij, nëse nuk ka sinqeritet fjala e tij, ajo nuk vlen. Pra nuk i bën dobi as këtë botë, nuk i bën dobi as në botën tjetër. Të ndrojë vëllezër dhe motra, një besimtar apo një besimtare kur flet, kur punon, një vepër të mirë, kur adhuron,
kur e përmend Allahun xhaleshanuhu duhet me pas parasysh dy kritere, ose çdo punë, çdo vepër ka dy anë, pra është ajo e jashtme dhe është ana e brendshme, të cilat duhet të jenë bashkë dhe të jenë ashtu siç i ka urdhëruar Islamin në mënyrë që veprat pranohen. Ana e jashtme është pra që një punë ose një vepër ose adhurimi të jetë në përputhje me Kur'anin, me ligjet e Allahut Azza wa Jalla dhe të jetë në përputhje pra me dispozitat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kjo është ajo që duket ana e jashtme, ndërsa është ana e brendshme, e cila duhet të jetë njëti dhe sinqeriteti pra në atë njëtë për veprën të cilën ti don për me e kryj. Vetëm atëherë vepra, puna, adhurimi është i pranuar nga ana e Allahut Azza wa Jalla. Nëse janë këto dy komponente, pra përputhja me jurisprudencën islame, ligjet e Kuranit, dhe nëse nuk është njëti i pastër i sinqert, ajo vepër në të kundërt nuk pranohet nga Allahu Azza wa Jalla dhe e gjithë ajo do të shkojnë bosh. Të ndruar besimtar, muslimani i cili është i sinqert në besimin e tij, Allahu xhaleshanuhu ka për t'i dhënë atij sukses. Kush beson me sinqeritet, edhe pse mund të ketë gabime, kush beson me sinqeritet, edhe pse mund të bëjë gjunahe, Allahu xhaleshanuhu atij besimtari ose asaj besimtareje do t'i japin sukses dhe do t'a lartësojnë atë në gradat e larta shpirtërore, i cili duhet të jetë faktikisht edhe qëllimi i gjithë secilit besimtar. Tregtari i cili është i sinqertë, punon me sinqeritet, me ndershmëri, pra Allahu xhaleshanuhu në tregtinë e tij do t'i japin sukses dhe pasuria e tij do të ketë bereqet. Allahu xhaleshanuhu do t'ia shtojë të mirat atij personi. Një prind, në qoftë se është i sinqert me familjen e tij, me fëmijët e tij, Allahu xhaleshanuhu do t'i japin atij sukses në edukimin e familjes, do t'i japin sukses në marrëdhënien që ka edhe me anëtarët e tjerë të familjes. Një udhëheqës ose një drejtues i cili është i sinqert në punën që bën, edhe pse mund të kenë gabime, edhe pse mund të kenë gjuna, edhe pse mund ta bëjnë ndonjë gjë e cila mund të ishte më e mirë me e bën ndryshe, përsëri Allahu xhaleshanuhu këtyre personave të cilët janë të sinqertë, pra do t'i japin suksesin dhe gjatë gjithë jetës këto do të korrin vetëm fitore. Por më rëndësishme, këto do të jenë të suksesshëm edhe në ditën e gjykimit, ditën kur do të dalin para Allahut Azza wa Jalla për me dhënë llogari, ditën kur do të dalin për mu përballë me ato punë dhe me veprat e cilat i ka bërë. Të nderuar vëllezër, besimtari ose muslimani duhet që ta stërvisin vetën e tij gjatë gjithë jetës, që të jetë i sinqertë. Nuk mjafton fillimi i jetës, mesi i jetës, pra që të jemi të sinqertë dhe në pjesën tjetër jo. Islami pranohet në tërësi dhe duhet të jetë gjatë gjithë jetës objektivi i përsosmërisë së moralit tonë, i përsosmërisë së karakterit tonë dhe i sinqeritetit tonë. Prandaj thonë që duhet me stërvit qysh në rini dhe deri në momentin e fundit të jetës besimtari pra ka për qëllim me e përsos sidomos sinqeritetin e tij. Duhet ta përsosë sinqeritetin e tij si në publik, por edhe në vetmi. Dhe kjo do të jetë ajo për të cilën besimtari do të ketë një jetë të rehatshme pa në këtë botë, nëse është i sinqertë, por edhe në botën tjetër kur do të dalin para Allahut xhaleshanuhu, ky njeri do të jetë i fitum, ky njeri do të jetë prej atyre të cilëve fytyra ka me ju shnejt ditën e gjykimit. Në ditën e gjykimit, ajo që vjen për njeriun është padyshim sinqeriteti. Të sinqertët janë në xhennetet e premtuara nga Allahu Azza wa Jalla. Në surën Maide, Allahu Jalla Shanuhu thotë: "Kjo është dita në të cilën të sinqertëve do t'ju sjellin dobi sinqeriteti i tyre. Atyre u takojnë kopshtet në për të cilat të rjedhin lumej, ku do të qëndrojnë për gjithmonë." Thot Allahu Azza wa Jalla, vazhdon ajeti i Kur'anit famlar ku Allahu thot:
Allahu është i kënaqur me ata dhe ata janë të kënaqur me Allahun xhaleshanuhu. Kjo është një fitore shumë e madhe për Allahu azza wa jalla. Të njëjtën kohë, besimtari musliman e ka për detyrë që të mundohet emrin e tij me e shkrujtë e lista të sinqertëve. Nuk ka fitore, nuk ka krenari, gjë më të madhe për besimtarin se sa me e shkru emrin e tij tek lista e sinqertëve, tek lista Allahu azza wa jalla. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bahuni të sinqertë, sepse sinqeriteti e qon njeriu tek e mira, kurse e mirat e qon njeriu në xhennet. Njeriu që është i sinqertë dhe vazhdon në këtë rrugë shkruhet tek Allahu xhaleshanuhu si njeri i sinqertë. Kjo është pjesa e parë e hadithit ose urdhër i parë i hadithit që jemi të sinqertë. Hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdon dhe profeti na e tërheq veshin në thojza, të kini kujdes dhe mos gënjeni, sepse gënjeshtarët, pra ato që janë të pasinqertë, pra gënjeshta e qon njeriu tek e keqja dhe të këqijat e qon njeriu në xhehenem, Allahu na ruaj inshallah. Njeriu që gënjen, pra që vazhdon të jetë i pasinqertë dhe vazhdon kështu në këtë rrugë, Allahu na ruaj, do të shkruhet tek Allahu xhaleshanuhu, do të shënohet tek Allahu xhaleshanuhu si një gënjeshtar. Dhe kjo për njeriu si në këtë botë, por sidomos për botën tjetër, është një humbje e madhe dhe është një katastrofë e vërtetë. Besimtari gjatë gjithë jetës së tij me çdo vepër dhe me çdo gjë kërkon vetëm kënaqësinë e Allahut azza wa jalla. Allahu xhalla shanuhu është i kënaqur me ata që i kryejnë veprat e mira vetëm me sinqeritet. Sado e mirë që të jetë vepra, sado e madhe që të jetë vepra, sado e dobishme që të jetë vepra si për njerëzin apo për gjithë kënd, në qoftë se nuk është e sinqertë, tek Allahu xhaleshanuhu nuk ka vlerë dhe nuk peshon as sa çon miza me krah. Sepse vetëm vepra e sinqertë, vetëm ajo njeti i pastër shpërblehet dhe pranohet nga Allahu xhaleshanuhu. Prandaj besimtari e ka për detyrë me përsos vetën e tij me moralin e mirë, me sinqeritet, sepse ky është virtyt i lartë. Sinqeriteti është karakteristik e pejgamberve dhe të fisnikve. Sinqeriteti ose të sinqertët e kanë vendin në xhennet insha Allahu Teala. Çfarë përfitojmë nga sinqeriteti ose nga veprat e sinqertë? Në realitet, kur njeriu lexon për sinqeritetin, është një temë e pafundme, por dalin pas disa pika dhe disa gjëra të cilat janë më të rëndësishme. Ai person i cili ose sinqeriteti në rrallëpar është kushti i parë për pranimin e veprave dhe të adhurimeve. Është kushti i parë për pranimin e fjalëve dhe të çdo punë që bën besimtari për hir të Allahut xhaleshanuhu. 2. Është kushti për pranimin e duas. Sinqeriteti e lartëson njeriu si në dynjë ashtu edhe në ahiret. Pra në dynjë edhe tek popull ose edhe tek të tjerët. Pra në sytë e halkut, ti do t'jesh i lartë dhe do të tregohesh me gjithë si njeri i sinqerë, si njeri i besueshëm. Kjo është pejtë mirë të saj bote, por ajo fitoria më e madhe është në ahiret ku dhe dalin për Allahu xhaleshanuhu. E forcon imanin e njeriut për shembull sinqeriteti, e largon nga cmimet e shejtanit, e ruan njeriu prej gjunaheve, shton mirësit, begatit, bërësjetin dhe shumë e shumë gjana të mira me të cilat besimtari apo besimtarja i përfiton me sinqeritet. Nëse vepron në të kundur, ajo nuk vlen. Du me e përfundu këtë ligjërat me një hadith i cili transmetohet praktikisht nga Ebu Hurejre radiallahu anhu, por që është pak i gjatë, do të mundohem me e përmbledh. Bëhet fjalë këtë hadith për tre persona të cileve Allahu xhaleshanuhu ju ka dhënë mirësi shumë të mëdha. Dhe ato mirësi i kanë përdorë në këtë botë në mënyrën më të mirë. Por përfundimi ta shohim nga hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi alaihi salam, njerëzit e partët që do të gjykohen në ditën e gjykimit janë një dëshmor ose një shahid i cili e ka dhënë jetën për hir të Allahut xhaleshanuhu, ka luftuar rrugën e Allahut xhaleshanuhu, është përpjek rrugën e Allahut xhaleshanuhu dhe ka dorëzuar shpirtin rrugën e Allahut azza wa jalla. Dhe kur do të dalin para Allahut xhaleshanuhu, kur do të kërkojnë Allahut xhaleshanuhu se si e ka
përdor këtë mirësi, ai do të thotë në rrugën tonë, o Allah, dëgjon më të shtrejt shpirtin, pra unë e kam dorëzu në rrugën tonë. Allahu xhaleshanuhu i thotë ti gënjen. Ti nuk je i sinqert ose në shehidlekun tonë ti nuk je keni sinqert. Qëllimi jot nuk ka qenë shehidleku, por qëllimi jot i thotë Allahu xhaleshanuhu është kënë që të thonë tjerët për ty sa trim ka kanë filani ose sa luftar i mirë ka kanë filani dhe ashtu kanë thonë. Dhe Allahu xhaleshanuhu, Allahu ngrujt, i urdhëron me lekë që të përplasin me fytyrë për tokë dhe ta hedhin në zjarrin e xhehenemit. Personi i dytë është ai person i cili ka mësuar dituri. Por në diturinë e tij nuk ka kënë sinqer, ose nuk e ka mësuar diturinë me njëtin e pastër. Edhe këtij personi Allahu xhaleshanuhu kur ti kërkojnë hesap, llogari për për diturinë e tij, ai do të thotë që kanë vepruar kështu dhe ashtu me diturinë që më dhan ti o Zot. Allahu xhaleshanuhu i thotë gënjen, ti nuk je keni sinqert në atë që unë kam dhënë ty në këtë mirësi të madhe. Dhe Allahu xhaleshanuhu i urdhëron melekët që këtë person ta përplasin me fytyrë për tokë dhe ta hedhin në zjarrin e xhehenemit. I të njëjtës kategori është edhe ai person i cili është i pasur. Allahu i ka dhënë pasuri dhe të mira pafund nga të mirat e kësaj bote. Dhe kur të japin llogari për këtë pasuri që i ka dhënë Allahu xhaleshanuhu, do të thotë që ja Rab, unë atë mirësi që ti më ke dhënë, unë kam harxhuar këtu dhe këtu, për këtë mirë apo për atë mirë. Allahu xhaleshanuhu i thotë gënjen. Ti në veprat tuaja nuk i keni sinqert. E ke bën një të mirë, nuk e ke bën me sinqeritet. E ke bën këtë, nuk e ke bën me njëtin e pastër. Dhe i urdhëron melekët që atë person ta përplasin për tokë me fytyrë pra dhe ta hedhin në zjarrin e xhehenemit. Dhe të gjithë kategoritë e njerëzve të cilët janë tek kësaj mënyrë, pra njëti është i këtill, do të jenë nga ata që nuk do të përfitojnë asgjë. Allahu na ruaj. Nuk ka rëndësi se sa e madhe është vepra. Por rëndësishme është njëti i pastër, rëndësishme është të bëhet vetëm për hir të Allahut Azza wa Jalla. Nuk duhet zgjatur më tepër. Unë lut Allahun xhaleshanuhu që të na vojë nga besimtarët e sinqertë, ta forcojnë imanin dhe besimin tonë. Inshallah Allahu xhaleshanuhu na e pranon agjerimin e këti mujt madhrushum të Ramazanit, dhe inshallah në fund të këti mujin do të dalim të falun dhe të mëshirum nga Allahu Azze ve Gjelle. Amin. Velhamdulillahi Rabbil Alemin.